2024 qoftë ai viti që realisht keni dashur, qoftë viti i mbar dhe i suksesshëm për të gjitha fushat dhe për të gjithë shqiptarët. Isa. A mbyllëm për këtë pjesë apo? E mbyllëm fare. E mbyllëm fare se do ikim. Ju uroj të gjithëve gëzuar vitin e ri dhe sa më shumë paqe dhe dashuri. Shpëtove edhe ti personi. Ti do të kishe ngan kaposhi. U prej gjysma. Siki. Viti 2024 qoftë plot shëndet dhe dashuri. Është vetëm gjë që njerëz dhe sot në këtë ditë duhen. Gisi, apo do ta themi emrin? Po. Ju uroj gjithëve gëzuar vitin e ri. Doja t'ju uroja edhe emigrantëve, duke qenë se një pjesë edhe e familjes sime është jashtë. Ju uroj gjithëve gëzuar vitin e ri. Se këto vit më është larguar motra ime që ka qenë pjesë e departamentit të lajmeve, Çava, por edhe po e përjetoj vërtet largimin e saj dhe që nuk e kam këtë vit. A Duart Rokasim, ne si mos ta Duart Rokasim, Gisin ka thënë gjithato Gisi sot. Okej. Do të vërtet kitë vërtet. Kur të fikë kamera thashu, pa u fikur kamera të nami. Shkurt. Unë uroj gjithë shqiptarëve dhe gjithë vit njerëzve kudo që janë, gëzuar vitin e ri, sa më shumë shëndet, lumturi, të gjitha gjërat që do zemra për qenë sa më të plotësuar. Jam dhe unë shqiptar, po, Katerina. Të gjithë, edhe si patjetër. Unë doja ta bëja pak më ndryshorimin, se në fakt unë dua që të uroj rreth par familjen time, që të ketë një vit sa më të mirë inshallah, edhe t'i kem afër ashtu siç i kam pasur gjatë gjithë rrugtimit tim jetësor dhe njeriu që dua më shumë në këtë jetë, dua ta uroj që shpresoj që viti 2024 na sjellë gjëra më të bukura. Shpresojmë. Anita. Unë doja t'uroja paqe në gjithë botën, sepse ne jemi përfshirë në lajme dhe po shohim se çfarë po ndodh, paqe mbi gjitha, dashuri, edhe një mesazh për gjitha vajzat, punoni fort dhe bëhuni të zonjat për veten tuaj. Faleminderit shumë. Dhe për të gjithave, dhe shakave që bëm, në familje bëm shakat, ndoshta edhe pak më tepruara, kështu që faleminderit që na zbukurua studion, përveç lajmeve dhe